Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se vini tek dua të bëj të lumtur. Përshëndetje për të gjithë publikun që po na ndjek nga shtëpitë tuaja. Është një situatë pazakont dhe një rikthimi pazakont. Rikthehemi pas 2 muajsh në ekranet tuaja të shtunave me dua të bëj të lumtur. Mendimi i parë është për të gjithë ata të cilët kanë humbur njerëzit e tyre të afërt, familjarët e tyre në këtë pandemi. Ngushëllimet më të sinqerta nga gjithë stafi i programit. Mendimi i dytë është për gjithë ata të cilët po luftojnë me këtë sëmundje dhe janë aktualisht të infektuar. Mendimi i dytë shkon për ju, shërim sa më të shpejt. Dhe mendimi i tretë shkon për gjithë ata të cilët kanë qenë të smur, janë shëruar, por janë ndier të paragjykuar, janë ndier të distancuar nga pjesa tjetër e shoqërisë. Forca, ja keni dalë. Jam shumë e lumtur që po rikthehemi pranë jush pas gati 2 muajsh, edhe pse në kushte tërësisht të tjera. Fatkeqësisht, nuk kemi publikun që kemi patur në këtë studio prej më se 4 vitesh të pranishëm për të përjetuar live emocionet e të gjitha historive tona dhe për të na transmetuar edhe ne emocionet e tyre, për të na transmetuar duart rokitet e tyre. Është hera e parë në punën time prej 20 vitesh që unë nis një program televiziv pa duart rokitje dhe më duket shumë e habitshme. Më duket shumë e habitshme që të jem këtu pa asnjëri përveç kameramanëve. Më kujton pak fëmirin time atëherë kur dilja përpara pallatit, në hyrjen e pallatit ku nuk kisha absolutisht asnjë lloj audience dhe rria bëja gjasme sikur prezantoja. Ashtu po më duket edhe tani, po jam e sigurt që po na ndihni nga shtëpia, jam e sigurt që do të emocionojnë me historitë tona sot, të cilat janë me të vërtet të këndshme dhe të pazakonta në një situatë pazakont pandemie siç është kjo që po jetojmë, ku ne kemi zgjedhur të rikthehemi në ekran, por duke respektuar të gjitha rregullat e distancimit social. Fatmirësisht kemi një studio gjigande, shumë të madhe, kështu që jemi jo 2 metra, por shumë metra, gati 10 metra larg njëri tjetrit. Do të shikoni që do të kemi mes personazheve, jo vetëm ekranin ton gjigandarës, por edhe një xham transparent, një xham i cili do të krijojë mundësinë që personazhet të shihen me njëri tjetrin, të afrohen tek xhami për të parë nga afër njëri tjetrin, por të mos takohen sepse nuk duhet, sepse duhet të tregojmë të kujdesshëm, si thon mjekët. Kujdes po, frikë jo. Duke shpresuar se kjo situatë do të kalojë sa më shpejt, ne kemi vendosur të rikthehemi në transmetim për të plotësuar kërkesat e shumta që kemi nga shikuesit, nga Shqipëria, fatikisht kemi patur edhe nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi, nga të gjitha vendet ku ka shqiptar, por me mbylljen e kufive kemi absolutisht të pamundur që në këtë studio të mirëpresim personazhet që na kanë shkruar, vetëse ata nga brenda kufive. Do ta nisim menjëherë programin me historinë e parë, që në fakt është një histori pak e pazakont. Gjatë këtyre muajve, kur ne kemi qenë pushim, kemi dashur të pyesim shikuesit tanë se nëse do të kishte një personazh publik, nëse do duhet të zgjidhnin me shumë personazheve publik, njërin prej tyre, cili do të ishte ai që populli, pra që ju, që shikuesit tanë, do donin ta bënin të lumtur. Kjo është pyetja që ne kemi lançuar në rrjetet tona sociale, qoftë në Facebook, qoftë në Instagram për disa ditë me radhë dhe na kanë ardhur më shumë se 10 mijëra përgjigje. Por t'ju them të drejtën, me diferencë shumë të madhe nga të tjerët, me diferencë shumë të madhe nga këngëtar, nga sportist, nga edhe politikan, është vetëm një. Ai ka qenë absolutisht kryefjala e këtyre muajve, simboli kombëtar gjatë kësaj pandemie. Shikoni pak se cili do të jetë personi i parë që do të bëjmë të lumtur sonte. Përshëndetje Arbana, unë ndodhem në Lundër dhe ftesa jote për sot i shkon doktorit më të famshëm të momentit, doktor Piperos, po shkoj te klinika e tij për t'i dhënë ftesën. Përshëndetje. Si jeni? Unë kërkoj doktor Piperon dhe i di që jeni ju, se tani ju një gjithë Shqipëria, jo vetëm unë. Dhe vi nga programi, dua të të bëjt lumtur i Arbana Osmanit. Jo shok shu të befasuar. Po ja që kam menduar dikush t'i bëj një surprizë.
Po, sinqerisht nuk e mendoja. Nuk e mendoja. Nuk e mendoja. Po tani të prisni se ka që njohëm se e një bërë. Ka një në situatë. Të njohëri janë kolekte mi, jam plus dhe bardha, dhe unë një nga ta jam. Pa tjetër. Unë po ju dorëzoj ftesën që kam, po ju a lexoj për mbajtjen mësta. Dhe thuhet, Arbana Osmani nga Dua të të bëj të lumtur ka kënaqësinë t'ju ftojë në programin e kësaj të shtune. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Kështu që ne ju mirëpresim me kënaqësi. Po, do të vi patjetër se ka ndonjë njeri në botë që s'do të bëhet i lumtur, kështu që nëse. Doktorin ata që do vi patjetër, megjithatë në një situatë tillë kur ajo është shumë i zënë, ne akoma nuk e dim nëse ka ardhur apo jo, kështu që mua definitivisht do të ma thot Petrina nëse ka ardhur në studio tona doktor Pipero sot. Petrina? Po, Arbana e gjeti kohën për ne, kështu që e mirëpresim. Doktor, përshëndetje, unë nuk duhet ju takoj. Normalisht. Po ja, përshëndetemi kështu. Përshëndetemi kështu. Do kisha shumë dëshirë t'ju takoja dhe t'ju falenderoja fillimisht. Do vi shpejt dita që edhe do të takojmë. Do të përqafohemi. Okej, shumë mirë. Me këtë mesazh që më thatë që në fillim, të ulem tu. Të ulesh ti të rahatohesh si në shtëpinë tënde. Shpjajon është kjo. Shpjajon është kjo. Shpjajon e përbashkët. Jam shumë i lumtur që keni ardhur në studio. Kurse unë jam shumë i surprizuar që më keni ftuar. Në fakt, jeni i ftuar ju një par pas rikthimit, pas shkëputjes që kemi bërë gjatë kohës kur neve nuk duhet të ishim shumë pranë njëri tjetrit. Tani duket sikur masat po lehtësohen pak dhe ne kemi menduar forma alternative si ta rikthejmë programin. Na ka afruar media shumë. Na ka afruar media shumë. Na ka afruar media shumë, vërtet. Ju keni qenë dhe vazhdoni të jeni faktikisht një njeri i familjes tashmë për ne, për gjithë familjet shqiptare, sidomos në javët e para, sa herë që ju dinit në ekran, të gjithë besoj na normalizoi tensioni, ishim pak më të qetë, ishim pak më të lumtur, ishim pak më të gëzuar, domethënë keni qenë një njeri që jo vetëm keni qetësuar, por edhe keni dhënë shpresë. Tani normalisht pyetja e parë është si është situata? A është më mirë? A do bëhet më mirë? Situata, për thënë të vërtetën, është shumë e qetë. Unë si specialist, po dhe kolegët e mi jemi shumë optimist, është nën kontrol, do të thosha, të plot, në aspektin edhe të monitorimit, edhe të verifikimit, edhe të diagnostikimit, por edhe të mjekimit. Numrat e me rasteve të shtruar në spitalin janë gjithnjë më të ulët, për shembull 2-3 ditë e fundit ne kemi pasur vetëm nga një pacient të shtruar, nuk do të shohim të mos kishim asnjë, po kemi janë shumë pak normalisht në raport me do të thosha me atë që shohim në vende të tjera, por ndonjëherë edhe me pritshmërinë, sepse pritshmëria ka qenë pak sa më ndryshe. Numri i rasteve pozitiv është gjithashtu në ulje. Në fakt, mua si specialist nuk më shqetëson numri i rasteve pozitiv. Mua më qetëson, për të thënë të vërtetën, numri shumë i ulët i rasteve që shtrohen në spital. Sepse, përgjithsisht, viruset respirator dhe pandemit, epidemia në vendin tonë, kanë ligjësitë e tyre. Dhe tashmë është momenti më i mirë, do të thosha unë, në aspektin edhe shkencor, po dhe atë epidemiologjik, po edhe klinik, po edhe psikologjik, që gradualisht të ekspozohemi. Pa. Pra, sa më shpejt të ekspozohemi, aq më mirë është për të gjithë. Ndaj dhe them që situata jo vetëm që është e qetë, situata jo vetëm që është e mirë, për ne është shumë optimiste, por besoj dhe për qytetarët ka filluar të kthehet optimizmi. Okej, më vjen shumë mirë për këtë gjë. Ju më pyesni vetë sepse jeni sot këtu. Kush do t'ju bëj juve të lumtur? E keni ndjekur programin? Unë kam ndjekur programin, normalisht për të thënë të vërtetën, përgjithsisht mbas teje shumë si puna ime janë të afeksionuar në kuptimin e ndjekjes e performancës mediatike është perfekte. Kështu që e kam ndjekur edhe këtë, por kam të paktën një orë që pyes veten kush dhe si dhe të betojmë që nuk i prafrojmë dot. Domethënë nuk e di, ndoshta ajo që mund të dëshiroja të prisja nuk mund të ndodhi sepse kështu është koha tash, akoma janë kufit të papur, por nuk e di. Ah, ke fjalën për ndonjë person që ke jashtë kufive, a? Po. Që do doje të ishte. Për shembull, po. Po. Nuk e kemi aq mik kryeministrin. Sa ta besoj do ke di po. Me kalimin e kohës. Doktor, këtu ndodh që kur vjen dikush ne tregojmë historinë. Tani në një situatë pa zakonda janë thyrë edhe regullat e programit, kështu që unë me ju prezent do të regoj
një biografi tuajën dhe histori tuajën. Do më korrigjoni nëse unë kam ndonjë gjë gabim, po ma kanë treguar njerëz që besoj kanë të sakta informacionet. Atëherë për të gjithë ju që po na ndiqni që doktor Piperon e keni patur realisht në shtëpi tuaja gjes drek dark përgjat shumë kohësh. Madje kam pasur telefonata të shpeshta që më thon, "Ore do visha apo jo se kemi vënë pjatën tavolinë." Jo po realisht e përsisht pisa. Po shqyr që si kam mërzitur, më vjen mirë, nëse nuk i kam mërzitur, më vjen mirë. Nëse kemi ndarë informacione, për kundrazi. Them drejtën kur ditë ndonjë doktor tjetër, Piperon duan njerëzit. Je më i shtruar, më i qetë, doktor. Më vjen mirë. Doktor Pipero, që kemi sot në studio, përveç se simbol kombëtar gjatë këtyre kohërave. Unë mendoj që, sinqerisht Arbana, mendoj që në këtë situatë simbol kombëtar janë për bluzat e bardha. Absolutisht. Jam shumë dakord, por dëgjo, duhet një si përfaqësues, ë? Duhet dikush që edhe të shërbejë edhe si katalizator për një popull që ishte në panik, të gjithë ne kishim shumë frikë. Në fillim po. Atëherë, doktor Pipero është djali i madh i familjes Pipero, me origjinë nga Skrapari. Në vitin 1965, çifti me 7 fëmijë u shpërngulën në Vorë, në Tiranë, ku kanë jetuar pothuajse 3 dekada. Nëna dhe babai i Pullumbit njiheshin për njerëz të urtë, shumë punëtor. Babai ka punuar në fabrikën e tullave, ndërsa e ëma tek një fermë. Nuk ka qenë e thjeshtë për ta të rrisnin 7 fëmijë. Janë munduar prindrit që t'ju aplotsojnë të gjitha kërkesat. Dashuria për dijen, për punën, nuk u ka munguar kur. Nena kanë thënë se ti Pullum kishe një fëmijë shamarok. Shumë i shkathët, që i vogël shumë i dhënë pas mësimeve dhe leximeve. Gjithmonë shikoje mbi libra dhe ke qenë nxënës i shkëlqyer në 9-vjeçare. Pastaj, kur Pullumbi ishte 14 vjeç, mes të rinjve kishte një tendencë të fortë për të ndjekur shkollat e mesme profesionale. Kanë ndjekur shkollën e mesme bujësore. Ata që e mbaronin me rezultatet e larta përzidheshin për auditorët e degës së veterinarisë ose agronomisë dhe Pipero e krejo me mesataren 10. Profesorët ishin të mendimit se një nxënës me rezultate kaq të larta do të shërbente shumë më mirë në një degë më impenjative. Dhe kështu u rendit në listën e studentëve që do të vijonin më pas fakultetin e mjekësisë. Kur Pipero e ka dhënë lajmin në familje, të gjithë ishin shumë të lumtur për të. Mbi të gjitha dy prindrit dhe sidomos nëna e doktorit të arshëm. Fatkeqësisht ajo është ndarë nga jeta në moshën 40 vjeçare për 7 fëmijët e saj dhe në mënyrë të veçantë për Pullumbin ky ka qenë një moment shumë i vështirë i jetës, apo jo? Pullumbi u bë vëllai kujdestar për motrat dhe vëllezrit si më i madhi. Nisi shkollën e lartë në 76-ën e kreu me rezultate të shkëlqyera me mesatare 9.86. Që kur ka qenë student, ju qëndronte shumë afër pedagogëve për të mësuar nga ta çmendej. Si në fakultet, edhe sot nuk mungon në bisedat e tij profesor Kristo Pano, i shefi shërbimit infektivit në QSUT. Ka qenë profesori më i dashur për Pullumbin. Donte të ecte në gjurmët e tij dhe ashtu u bë. Pas stazhit 1-vjeçar, filloi punë si mjek në spitalin ushtarak ku qëndroi 1 vit. I thanë se jo vetëm fakulteti do student të mirë, por edhe ushtria do student të shkëlqyer. Tani mua më kanë thënë që ti nuk e ke dashur punën në spitalin ushtarak, është e vërtet? Jo, në spitalin ushtarak e doja shumë, po ndëjta shumë pak, për fatë kejtë. Ndëjnje shumë pak, sepse të kanë transferuar pastaj në ndroj, që? Po në repartë ushtarak. Edhe aty? Shtë të themë, aty pastaj u besoj ju e drejta shti, i kini marrë të gjitha, u nuk besoj se kanë një për të rëguar unë, besoj, po mënyra si më kanë larguar nga spitalin ushtarak ka qenë e çuditshme, do në një moment që edhe pse mjek i ri, edhe pse i pa ditur, do më thonë absolutisht, një mjek i del nga bankat e fakultetit nuk mund tjetë i ditur. Dija është, ose dituria fitohet gjatë gjithë jetës. Pra, për mjekun nuk ka përfundim shkolle asherë, mjeku e ka shkollë gjithë jetën, po nuk e di, disa pacientë ishën të knaqën nga shërbimi dhe në atë kohë ishën në modë fletë rufet. Edhe një ditë në mëngjes, koridorët e spitalit ushtarak ishin mbushur me fletë rufet, falënderimi për mua. Natyrisht, si sot edhe atëherë, mendohet që përgjithsisht janë gjëra që organizohen për të fituar ku diun kredibilitet, për të bërë emër, nuk e di. Dhe u krijoi lloj xhelozie dhe më gjetën një marifet për të më hequr nga spitali ushtarak dhe më hoqën praktikisht. Edhe pse më kishin akorduar një bursë 3-vjeçare në Austri në atë kohë. E pritove keq atë moment? Shumë keq, kam pritur shumë keq. Por për fat të mirë në ndroq në repartë shak gjeta një ekip ose një kolektiv të mrekullueshëm oficerësh
edhe ushtarës, pse jo, shumë nga ta i kam iqe dhe sot e kësaj dite, dhe e përbalova me të lexuar, me të dhëmprovime, ishte mjaft e vështirë, të t'ju them të vërtetën, sepse të shkosh nga bankat e fakultetit, nga i student, do thosha, i dhjetës në një repart të ushtarë, ku ti nuk jep dot aq sa vlen, ose nuk vlen aq sa, nuk mund të tregosh ato vlera që realisht do t'i kisha, aq më tepër që kisha ëndra shumë. Kështu që ishte traumë e madhe, për thënë vërtetë. Por, që ju vazhdua të ndishtnit pasionin dhe punën tuaj, më thanë që kishit pasion kardiologjin dhe kirurgjin, dhe kjo më ka bërë shumë përshtypje, më kanë thënë që ju ka rënd të fikët dy herë që keni ju në salën kirurgjisë. Kjo është e vërtetë. E kështë pasion kirurgjin dhe kardiologjin, naturisht. Kardiologjin e kështë gjithë studentë, e kështë pasion. Kirurgjin jo gjithë, por dhe tentova të bësha, sepse ka një kirurgjia përgjithsisht, pak të në kontime, me ndonë që do kujtes fotografike, do të fotografosh. Dhe naturisht më thanë që isha shumë i mirë, po dyherë qyra në salë, të dyherë të më ratifikët edhe doktor Ismail Feta, rëmet pas, ka qenë një doktor i madh, do të thosha, më tha, pëllumë, nuk bëjdo dy operacione në kosi, të operoj edhe këtë, i kam pravullim të të shpëtoj edhe ty djetë, që që së bërë për këtë punë, dhe u të rohqa. Shumë habitshme, se duke si kur mjekët janë të hekurt për para... Nuk e di, në ato fillime ndodhë, se tashti nuk më ndodhë më, por tashti është vonë për të filluar kirurgjin. Po, jo, jo. Me gjithse, t'ju them të vërtetën, sot, jo në bas Covidit, po edhe para Covidit, se në bas Covidit do donë të gjithë të bëshin infekcionist, po para Covidit, do thosha, nuk do të kësha ndërruar kur, degën që kam sot, degën që kam gjithë sot, nuk do të kësha ndërruar kur. Pesoj që ka qenë një ëndër jo reale, ajo që dëshëroja në atë kohë, kirurgjin apo kardiologjin, sot do të këzithja prap infektivin. Prap infektivin, sot. Edhe me pandemin, edhe me rezikun, edhe me... Në basë pandemis më shumë akoma. Akoma më shumë, okej. Prej 30 vitesh, mjek në shërbimin e infektivit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, keni marrë gradën profesor, pedagog në fakultetin mjekësis, kandidat për rektor në këtë fakultet, keni punuar 2 vite si nëndrejtor në institutin e shëndetit publik, drejtues i gjendërmarje shtetërore farmaceutike, drejtori politikave shëndetësore në ministrinë e shëndetësis. 64 vjerë sot, jashtë zakonisht aktiv, më kanë thënë që bëni vrap çdo ditë. Është e vërtet? Po, është e vërtet që vrapoj çdo ditë. Dhe do bëni shumë xheloz ata të cilët nuk kanë vrapuar dot gjatë gjithë kësaj kohe. Po kam pasur mundësi sepse edhe shpinën kam në periferi dhe kam mundur, kështu që vrapoj çdo ditë. Një korrigjim të vogël, jo kandidat për rektor, po kandidat për dekan. Për dekan, po. Se jemi akoma në kohë që mund të ketë xhelozi. Po. O, nuk duam që të heqim nga asnjë vend tani më. Kështu që besoj, unë kam 20 ca vjetë që vrapoj, apo e si çdo ditë, është një aktivitet i cili nuk në mban vetëm fizikisht dhe biologikisht mirë, po në mban besoj edhe nga na e aktivitetin me ndorë jashtë zakonisht mirë. Po, i merë një pjesë dhe në maratona, a? Kam po, kam marë pjesë maratone parë të Tiranës, të dytë nuk marë dhëtë pjesë, në të kaj e para zura i vënd të gogjatë mirë, 102, 103, po prapë ishte shumë mirë. Mirë ishte, po. Kam marë pjesë edhe një garë me bicikleta. Ja pasionuar pasqetitive në malë, shkon shpesh në thethë, razëm, ku duke ka punuar njëhet për batutën dhe shakat e ti, për dëshamirësi me kolegët e pacientët, ju ka pëlqyer poezia, filozofia, është i martuar me 2 fëmijë, një vajzë dhe një djalë dhe gjysh madje, gjysh dhe shumë i lumtur madje, do thosha. Gjysh shumë i lumtur. Ka një nip dhe një mbes nga vajza e cila aktualisht jeton në Itali në zonën e Lombardisë. Po. Kështu që e kuptova pikën e dobët. Natyrisht. Sidomos atje, sidomos në këtë kohë. Domethënë atje është mendja e vërtetë, a them sinqerisht, kështu që e thash, domethënë mendova në këtë situatë. Në ka një zotë, kjo mund tjetë Arbana që të mësjellin besën. Do doja shumë, po jo. Me thënë të drejten jo, nuk ju kam sjell në besën, por arsyeja pse ju kam sjell këtu, në fakt nuk është një person, po janë shumë persona. Kur kemi vendosit të rikthenim programin, ne lançuam një pyetje në rrjetet sociale të emisionit, dhe pyetja ishte, nëse do të kishte një person publik, të cilin, nëse do të kishte mundësi, ju do të bëni të lumtur, cili do të ishte ai?
Dhe rezultatet e këtij sondazhi, ju kanë marrë pjesë 10 mijëra persona, ju kanë nxjerr ju fituesin mbi artist, mbi futbollist, mbi politikan, mbi aktor. Pra jeni ju ai më i parë pëlqyeri dhe mua më vjen mirë që më në fund është një mjek në krye të këtij klasifikimi dhe prandaj ju kemi sjell këtu. Dhe kjo më jep më shumë emocione se çdo mjek të mbesa në fakt, ja them sinqerisht. Më vjen mirë. Tani të gjithë ata njerëz, të cilët ishin shumë, unë do kisha shumë dëshirë të shkoja në studio, por ne kemi rregullat e distancimit që nuk na lejon që të marrim shumë njerëz në studio, por ne i kemi sjell nëpërmjet këtij klipi, të cilët kanë diçka për t'ju thënë tani. E shohim bashkë. Unë Vero është një nga mjekët specialistë epidemiologë. Mjek i shkëlqyer, respekt të madh kanë për atë. Excellent, do të them, nuk kam çfarë të them. Patjetër se na jep këshilla kaq të mira sa. Do të them i lumt për kurajun. Shumë i mirë. A respekte jo vetëm për Piperën, por për gjithë mjekët. Zoti të dhanë shëndet ty dhe gjithë mjekëve tanë kaq të nderuar. Ata e kanë për të mirën tonë e për gjithë të tjerët. Doktor Piperona, mjek i shkëlqyer. Mund duket një infeksionist shumë i mirë. Na knaqi për nat, na jep kurajë, i dhonë përëndia shëndet. Faleminderit që na jep pak shpresë. Gjë shumë i mirë, do i thoja. Tërë ditën atë shohim, të shikim fillu dalë. Është një mjek i përsosur, shumë komunikus. Shumë i aftë. E falenderoj me shpirt, me zemër, sepse vërtet ka qenë një nga mjekët më qetësues të kësaj kohe që na ka qetësuar. Është një person shumë i besueshëm për mua, flet shumë konkretisht, shumë pak, nuk i zmadhon gjërat. Është i dashur me pacientët, është shumë i sjellshëm me popullin. Është tepër praktik, na sqaron për gjithçka. Faleminderit që na jep këshilla. Në qofë sa i po më ndjekë të thotë, i them të vazhdoj punën kështu si që është dhe është hero për shqiptarët. Që ndjesi e ju kryon? Sinqerisht nuk i kam ndjekur dhe unë për të në vërtetën kam shumë pak kohë për të ndjekur rrjetet sociale, se më duhet të lexoj informacion. Çdo ditë është pacienti, është ekipi im, ekipi vogël, është ekipi i madh i shërbimit, po janë dhe pyetjet tuaja në mbrëmje që shpeshherë na vënë në pozitë shumë të vështirë, sepse ka një mori informacionesh dhe më vjen keq që një pjesë e tyre janë lajme, nuk janë informacione me referenca cilat na shërbejnë, po ne jemi detyruar të përzgjedhim atë më, do thosha, më informative në mundshme, më të vlefshme në mundshme dhe nuk më del koha të shikoj rrjetet sociale, por nuk e di se sa i pëlqyer jam, nuk e di as sinqerisht. Unë personalisht jam i befasuar. Më vjen mirë. Jam vërtet i befasuar dhe ndihem mirë në rast se ne specialistët kemi shërbyer jo vetëm për të qetësuar, jo vetëm për të këshilluar, por mbi gjitha për t'ju dhënë informacion dhe mundësisht për të qenë të vërtetë. Besoj që çdo situatë mjekësore, veçanërisht epidemiologjike dhe veçanërisht në një pandemi si kjo botërore, transparenca është shumë e rëndësishme. Informacioni që ju japim qytetarëve, po të keni parë, unë shkruaj shumë pak në rrjetet sociale. Shkruaj shumë pak, shkruaj rrall dhe kam menduar që juve mediat na keni hapur një derë të madhe për te së cilës ose nga jo derë në kënë dhënë pastaj hapur ato dritarët e pa fundë për të komunikuar, pra në kënë futur brënda dhe pastaj për me dritarës kemi komunikuar me qytetarët. Ju themë sinqerisht që pa ju, pa bërë preashtime, kush më shumë e kush më pak, po pa ju, do të kishim të pa mundur të komunikoni me qytetarët. Dhe pa komunikuar specialistin me qytetarin, është shumë e vështirë të implementohen masat e distancimi social. Është shumë e vështirë. Pra, në këtë situatë duhet dhe duhet, në fakt ishte mi besushëm specialisti. Dhe kjo është gjë jashtëzakonisht e mirë. Shumë e mirë, vërtet.
Këto kanë qenë disa nga mesazhet që ne kemi përgjithëruar, ka patur pafund. U me siguri ju do t'i ndjenit edhe nëse do të ishte një situatë ndryshe, nëse njerëzit do të ishin në rrugë dhe në qendrat tregtare dhe në dyqane si më parë do t'i kishe marr live të gjitha urimet, jam e sigurt, po duke qenë të gjithë në shtëpitë e tyre, kjo është mundësia e parë. Keni qenë, e dini që kur bëheni famshëm, jeni ka të mirat e veta, fama ka dhe të këqijat e veta. Po, më besoni kam shumë të këqija. Jo, nuk do flasim për të këqijat tuaja, po flasim për këqijat që vijnë bashkë me famën, dhe që janë memet. Unë nuk e dini se ju i njihni memet. në Instagram ose në Facebook janë shakat që bëhen me fotot tuaja. Meme më kanë ardhur disa mi kanë dërguar kështu. Membet i kam përgjyra shumë, të gjitha, pa preja shtim, të gjitha. Kam përgjyra shtim, do të gjojmë bashkë dhe të komentojmë disa se kemi një klip këtu edhe i shikojmë bashkë, ju lutem membet. Pa funde, po kemi zhjithë për pikantet, cilë është ajo që juve ju pëqenë më shumë. Do më pëlqente e dhëndrit, po nuk kam moshën. Shumë e bukur e dhëndrit, po shumë e bukur e dame Boris Johnson, ha? Ajo ju thash, ajo brash pëtova ato që lanë. Sepse më qëlloj një gjë, isha në një... Tu të kjuve të Eni Vasilin edhe më tha, po që përë shu dhe më doktor Pipera, tha, Anglia, tha, ja, tha, doli kryeministri, tha që nuk ka nevoj për këtë, nuk ka nevoj për këtë, nuk ka nevoj për këtë, po këtu ke neve, tha, shë, mos në zito, Eni, nesër do të qikosh, tha, shë, që a i do këthej mëndje, s'ka më tje, këtu dhe emi, tha, të nesër me këthej o mëndje vërtet, po, mas jave e Korona, për ka hyrë frika në barë, që është totalisht e friksuar. E kam parë. është totalisht e friksuar. Edhe pse i themi që frika ndimon virusin, jo ty, jo, ajo me frikën e shpra. Jo, vazhdon. E përshëndesim Enin. Doktor, kemi dhe një surpriz tjetër për ju. Pra pak të ekranin do dhe dikush që ka ardhur për ju. Ta në njën a lejohet një person, nuk mund mërnim shumë, po njën a lejohet. Si që ka regull datë emisionit, të datë shikosh se kush është dhe do më thua është ti nëse mund flasë apo jo. Se mund duash edhe mos flasë fare. Jo, të pa tjetër që a thua dritë... Po mund tjetë në një person që kene i konflikt. Dë gjo, kam një parim. Kjo nuk është parimin nuk shtimi, po nuk është filozofika në fakt. Asgjë nuk është e plot pa të kundër të nësaj, pa të skënë fare. Kështu që edhe po të kemi pasu në konflikt, në është e gjë shumë e mirë, sepse diska është sqaruar. E keqja është që se mbajt mëri për konfliktin, kështu që gjë që nuk mund të ndodhë, do me thënë. Për më tepër që shpresoj tjetë një nga to të vejtit e familjes. Do të shikojmë, dhe ashtë i vogël nuk është, po besoj për ty i vogël, është e shojmë. Jo, nuk e besoja. Wow.